i tëri mbi krimin, mbi drogën dhe vjedhjen e shqiptarve. Isi, telefon, Sky, ICC, Ankoçat, dëshmojnë se lidhjet tuaja me bandat dhe krimin shkojnë në Meksik, në Ekuador, në Bolivi. Dëshmojnë se ju keni dhunuar në mënyrën më flagrante, keni vjedh votën e shqiptarve dhe nuk meritoni asnjë ditë të vetme të jeni në këtë sallë. Tartë. Sepse